Tani, më sqaro dhe diçka tjetër. Është dëshmitari i vetëm i kësaj ngjarje. Dhe një, rrezikon burg Safet Gjici? Dëgjoj. A duhet të arrestohet nga spaku? Në qoftë se një ministër, e do shumë të fejuarën, dhe kanë aq shumë kimi me njëri tjetrin, sa kryejnë marrëdhënie kudo, në çdo vend, përfshi dhe zyrën, a përbën vepër penale? Nuk përbën. A përbën shkelje administrative, morale, etike? Po, shkarkohesh nga ministër? Nikur. Ëh, mban përgjegjësi administrative? Po nuk shkon burg se kryeja e marrëdhënieve me të fejuarën. Apo me dashur. Po, po, kryerja e marrëdhënieve në vende publike. Nuk është vend, publik zyra. Kryerja pra nuk hyn një sekond. Kryerja e marrëdhënies seksuale në zyrë nuk përbën thjesht vepër penale. Jo se them unë, nuk ka vepër të veçantë penale. Shiko, duhet të arrestohet, Safet Gjici, duhet të thirret nga spaku në një afat të shkurtër, a rrezikon burg? Safeti është thirrur. Safeti është thirrur. Nuk e kemi këtë informacion të konfirmuar mbase e keni ju. Akuza për të cilën është hapur procedimi penal është kryesisht. Çfarë do të thotë kryesisht? Nuk është ankuar njëri, nuk ka denoncim nga vajza, por nga media, prokuroria ka nisur procedimin. Dhe po hetohet mbi këtë nëse ka verifikuar videon që është shpërndarë. Dhe thirrën dy persona. Nëse do dalin elementë të tjerë që ka dalë për shkak të një marrëdhënie, një tenderi, një emërimi, një shkarkimi, apo për një projekt që i është kërkuar dhe në komitet, atëherë ka vepër penale, pra mund të ndodhë që kjo ka aplikuar për vend pune, mund të ndodhë që dali që kjo ka marrë fonde nga bashkia e Kuksit. Nëse të gjitha këto, atëherë bie gjitha pafajësia e prezumimit pafajësisë së Safet Gjicit. Atëherë kemi marrëdhënie interesi. Ne po flasim çfarë kemi dëgjuar nga media. Po shohim, po vetëm atë material që është shpërndar, nuk dimë nëse video është më e gjatë. Nuk kemi për një vepër tjetër, vetëm për një vepër tjetër penale. Mund të ndodhë, të thash që mund dalë edhe një krim i organizuar këtu, që të arrestohen 10 veta. Ne po gjykojmë, mbi intervistën e kolegut tuaj, të Ora News, më aq sa ka deklaruar vajza, dhe si pas gjithë gjasave atë deklarim do ketë dhe në prokurori. Edhe po mundohemi të kuptoj sa e madhe mund të bëhet kjo histori potencialisht, po themi në hetim. Sepse, nga media ka dalë që si pas dëshmis dhe implikimit përgjimeve që ka bërë kjo vajzë, janë arrestuar edhe zyrtar tjerë. Tjetri ka vdekur në burg 4 muaj pas i është arrestuar. Do vim këtu, do vim. Dënoncimi kësaj. Se sa e vërtet është, ja ka Flavio diçka për shtuar këtu.